Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotrim, përshëndetje të dashur miq, ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV, për të komentuar një nga ngjarjet më të fundit që po ndodhen në showbizin shqiptar. Selin Bollati, fituesja e Big Brother VIP Albania, këto kohë ka qenë shumë në qendër të vëmendjes për lëvizjet e saj. Pikpyetje të shumta se çfarë po bën, çfarë po ndodh me Selinin, si është gjendja e saj dhe pse Selin është e vetme. Selina ka postuar një fotografi nga një vend malor në Shqipëri, nuk ka dhënë lokacion se në çfarë zone ndodhet, por thjesht e ka postuar si fotografi. Në këtë fotografi, Selin ka shkruajtur që jam larg çdo gjëje. Nuk kuptohet nga informacionet që ne kemi arritur të marrim, kemi zbuluar që Selin është larg çdo gjëje me patjetër, por për të punuar, do të thënë është duke përgatitur një projekt i cili do të jetë projekt interesant për Selin, do të jetë një projekt që do të sjellën Selinën në një dimension tjetër. Por edhe sot e kemi parë duke u argëtuar me një kalë që do të thënë Selina preferon në kalërimin. Por pyetjet më të shumta të publikut janë pse nuk janë lëvizjet e njëjta siç janë për shembull të Mateos edhe Brikenës tek Selina dhe tek Gimbo. Do të thënë marrëdhënia e tyre në këtë pikë lë për të dëshiruar. Tani Selina ka treguar që Gimbo është në Prishtinë dhe po punon për projektet e tij, po punon për punën e tij, po punon për artin e tij. Do të thënë këtë gjë ka treguar Selin. Ndërsa nga ana tjetër Selin poston fotografi e vetme dhe nuk poston asnjë fotografi me Gimbon. Kjo krijon dyshime. Unë mendoj që çifti janë fokusuar aktualisht vetëm në përpunë. Nuk ma merr mendja që mund të kishin një marrëdhënie të krisur, sepse Selin është një personazh që ka një natyrë interesante, do të thënë ka një shpirt interesant dhe mendoj që në çdo formë Selin e kishte gjetur veten me Gimbon dhe në këtë raportin do t'ishte spektakolare dhe nuk e besoj në asnjë mënyrë që marrëdhënia e tyre është marrëdhënie e krisur dhe dashuria, le të themi, ka mbaruar, nga që e shohin vetë, por mendoj që Gimbo dhe Selin do të na befasojnë në të ardhmen. Tani nga informacionet që kam unë, ky udhëtim që po bën Selina larg Tiranës është një udhëtim që ka të bëjë me profesionin e saj. Do të thënë Selin është duke sjellur projekte, nuk është se është duke ikur të bën qef. Ndërsa nga ana tjetër dhe Gimbo është fokusuar tek projektet e tij, tek puna e tij, në fakt që po punon intensivisht shumë edhe për të ringjitur në skenë përsëri me Gjestin. Do të thënë është një largësi pune, por nuk është një largësi shpirtërore. Kjo është analiza ime rreth arsyes pse Selina dhe Gimbo nuk janë bashkë aktualisht.